Do të ftojmë dy finalistet në qendër të skenës. Pasi Anjola ka ardhur momenti i shumëpritur. Faleminderit, vajza. Dhe do të mësojmë kush do të jetë Miss Universe Albania, konkurrentja që do të përfaqësojë Shqipërinë në Miss Universe. Cila prej tyre do të ketë privilegjin? Është një moment emocionues, por edhe shumë i mirëpritur. Hapim zarfin, Anjola. Emri nuk është se do kënaq të gjithë, por Miss Universe Albania 2025, Flavia Harizaj! Urime, Flavia! Dhe shoqëruesja e parë. E parë e Miss Universe Albania 2025, Klevisa Gega, suksese, vajza, suksese të mëtejshme, vendoset kurora, lule, do të kenë fatin pra pikërisht Flavia të përfaqësojë Shqipërinë në Miss Universe 2025 që mbahet në Tajlandë më 21 nëntor. Urime, Flavia! Urime, vajza! Ndahemi me teleshikuesit nga ekrani i TV Klan. Natën e mirë dhe mirupafshim. Faleminderit që na ndoqët!